apo bën skenare Serbia duke e shfrytzuar brishtësin politike të Kosovës që të krijoj incidente ndëretnike, në prag të mbajtjes e takimit të kshilit të sigurimit të OKB-s, të cilën bledje të 21 tetorit do të moderoj Rusia. Çka tregojnë incidentet e fundit në plemetin e bërnic të Prishtinës? A mund të jenë këta skenar, reprizë të Serbisë, për të shtyrë për para agenden e saj për një asociacion komunash serbe me kompetenca ekzekutive? Çfarë po bën AKI dhe mekanizma tjerë të sigurisë dhe përgjithsisht qeveria e vendit? Diskutojnë e debatojnë për këtë temë në emisionin politik Debat, sonte nga ora 20:10 minuta. Ardian Kastrati, Hisem Berisha, Ramush Tahiri, Adri Nurellari dhe Fehmi Ajvazi.